Ju jetoni në Zvicër, por a ju njeh vërtet Zvicra juve? Le ta ndryshojmë këtë. Ju punoni, keni ndërtuar një jetë këtu, por kur bëhet fjalë për shëndetin dhe duhanin, zëri juaj ende nuk po dëgjohet. Duhani dhe produktet e reja të nikotinës janë kudo. Askush nuk pyet se çfarë mendojmë ne, deri më tani. Ne po lançojmë një anketë të re të rëndësishme. Projekti PAC udhëhiqet nga Universiteti i Bernit dhe Shoqata Zvicerane për Kontrollin e Duhanit. Është një anketë e thjeshtë dhe e re për mënyrën se si ne e shohim shëndetin, duhanin dhe nikotinën. Krijuar për njerëzit me prejardhje migrimi, njerëz si ju dhe njerëz si unë. Ky projekt do të informojë për të ardhmen e shëndetit publik. Është anonim dhe ndihmon të sigurohemi që shëndeti publik me të vërtetë të na përfshijë të gjithëve. Plus ka një llotari, mund të fitosh deri në 1000 franka. Por sinqerisht, fitorja e vërtetë është se ne po dëgjohemi. Merrni anketën PAC tani, është e lehtë për ta bërë. Skanoni kodin QR ose klikoni linkun. Informohuni dhe krijoni një të ardhme më të shëndetshme.